Bie pierdja sezonit 2016-2017 në Superligën e Kosovës, me Trepçën Tatënën si kampionit të saj. Trepça Tatënën janë shpallur kampion qysh 3 gjira para përfundimit të ligës. Mitrovica si gjatë 33 ndeshjeve në ligë, kanë 24 fitore, 5 barazime dhe 4 humbje. Komo parë zetarët i kam plëcuar kushtet për paraqitje në gara evropiane, duke marrë dritën e gjelbërt nga UEFA, dhe kështu do të marim pjesë në kualifikime për ligën e kampionve. Të mira për kampionin nuk kanë të ndalur këtu, kur këtë periudh është arritur një marrëveshje me disa investitorë kinezë që do të bëhen pjesë e klubit dhe do të jenë një dorë e fortë për ta drejtë sukseseve të arshme. Kryetrajneri Trepçës Tatënës Zekeria Ramadani tha që janë gjetur pikat e dobëta të ekipit, si dhe janë në kontakte me disa lojtarë që do të zbarkojnë në Riza Lushta, por që ata lojtarë duhet të jenë të barabart me kualitetin e lojtarëve aktual. Sidomos nga ndeshja e sodit, ne duhet nxjerrim shumë mësim, se nëse Feronikli na dënojnë gabimet tona, domethënë te mos disiplina e futbollistëve, ekipet që na presin në Europë janë edhe më të vështira dhe më të mira, do na ndëshkojnë edhe më tepër. Jemi në bisedim, akoma s'kemi vendosur për këtë, cilën besoj që në të ardhmen edhe ju si mediume do i mirë në informatat me kohë se kush do vjen, po përfaqësimi që do vjen tek Trepça Tatënën duhet të jetë pak në një barabart me kualitet me këto futbolist që kemi ne. Një ndër kontributit që të dhe të nëshë është pollë kampion, është drejtori i klubit Vetën Qitaku, e që ishte në detyren e trajnerit të klubit në pjesën veshtore të kampionatit. Qitaku foli për lojtarët që do të vinë, e që java arshme mund të jetë përcaktuse që do t'i mbulojnë pikat e dobëtat. Jemi me shumë lojtarë në bisedime, deri në javën tjetër, mendoj që i gjitha shprastina që i ka klubi do të përforcojmë edhe do të prezentojmë tensisht. Nuk ka emna momentalisht, deri sa so t'i konfirmojmë zyrtarisht për shkak asoj se është pak edhe sekrete. A i po ashtu tregoj për investitorë kinez që do t'i jenë pranë klubit dhe çfarë do të investojnë ata? Po, na kemi qenë që shumë vite në bisedime me kompaninë e cila ka shprej dëshirë që ti bashkangjitet klubi Trepçat e Tenon. Oshë një donator i cili mendoj që do të investojnë në klubin Trepçat e Tenon. Ajo është një donator i cili fillimisht e kena bu një marveshe 3 vjeqare, kështu që pas 3 vjetë me vendus, për shembull me përqindje, do tjetë aksionor, apo do të vazhdoj donator. Po mas shumë di do të financojnë në aspektin infrastrukturor, kështu që edhe na kemë mungesa në gjithë Kosovën, mendoj që është një arritur shumë e modhe nëse investan në infrastruktur. Premtimet janë për infrastruktur, kështu që mendoj që do të arritë. Po synimet e Trepçës Tatënon për gara ndërkomtare janë që so ma lartë ngritet në gjiro, mendoj që me pak fat do të arrim edhe të shkojmë deri edhe në gjiron e tretë. Shë duke pos parasysh që ekipet tjera që janë ato në shtetet tjera, kemi informatat sakta se qëfar nivellit futbolit kanë, mendoj që dhe Trepça Tatënon është në njëti nivel. Nëse kemë pak fat atëherë, mendoj që do të arrim edhe deri në gjiron e tretë. Trepça Tatënon ditë më parë ka vazhdua kontrate me shumicën e lojtarëve, por me Arbër Potokun dhe Diar Mustafën nuk kanë arritur akordin. Diar Mustafa ekskluzivisht tregoj që më nuk do tjetë pjesë e Tatënonshit dhe i dëshiron suksesin e të ardhmen. Nuk e di, kemi biseduar me klubin mi, por nuk jemi rënë dakord për disa çështje financiare, për disa çështje tjera dhe unë Trepçës Tatënon gjithmonë do t'i uroj sukses në kudo që t'jetë në gora dhe do t'a ndjeki gjithmonë. Në anën tjetër, Potoku tregoj që arsyeja e ngjecjes së bisedimeve për kontratë ka të bëjë me kushtet financiare, por shpresojnë që kjo çështje do të zgjidhet dhe do të jetë pjesë ende e këtij klubi. Atëherë të shohim, do të bisedojmë tutje për marrëveshjen, nëse ka diçka zyrtare do t'ju njoftojmë. Motori i mesfushës së zetarëve, Ron Bruja, shpreson që do të kalojnë në ndonjë klub evropian për edicionin e ardhshëm, por në Kosovë vetëm pjesë e Trepçës Tatënon do të ishte. Po shpresoj që të kalojnë ndonjë klub evropian, mirë po nëse qëndrojnë në Kosovë, Trepça Tatënon do të jetë vetmi. E po Toku kishte një mesazh për të. Po kena arritur me menaxhu ato. Vetëm lojtari më i mirë Kosovë. Gigante. Një ndër lojtarët më të rëndësishëm këtë sezon për Mitrovicasit padyshim ishte përparim Islami. Ai nga këto paraqitje të tij kishte një mesazh për Arve Bunjakun, për zgjedhjen e përfaqësuesit të Kosovës. Po, kom pos paraqitje shumë të mirë dhe pres edhe pse jo ftesën nga Arve Bunjakun.
Pas përfundimit të sezonit, Trepçat do të nënë do të bëjë një javë pushim dhe me datën 12 qershor do të aderojë në Sloveni për të përgatitur për ndeshjet kualifikuese për Ligën e Kampionëve.